Përshëndetje. Pas diskutimeve në Komitetin e Ekspertëve dhe në Ministrinë e Shëndetësisë, kemi vendosur që së shpejti brenda këtyre ditëve të rihapim si një spital që do të trajtojë pacientët me Covid, spitalin Shefshet Ndroshi. Fakt kemi zgjedhur të ndjekim këtë skenar për rihapjen e Shefshet Ndroshi si spital Covid-2 për disa arsye. E para për arsye të kapaciteteve, të infrastrukturës të dedikuar që ky spital ka, të ekipit të specializuar që ky spital ofron dhe për faktin që për sa i përket të gjithë eksperiencës dhe ekspertizës që ka fituar edhe përgjatë fazës parë ku ky spital ishte pra i dedikuar për trajtimin e pacientëve me Covid ka superuar me sukses të gjitha ato pritshmëri që ne kishim. Pacientët të cilët vuajnë nga smundjet mushkërive do të trajtohen pranë qendrës spitalore universitare Nën Tereza, ku një kapacitet i dedikuar me një numër shtretërish të përcaktuar nga struktura e ish spitalit kirurgjikal do të dedikohen për smundjet pneumologjike, ndërkohë që do të vijojmë që një pjesë të kapaciteteve, siç kemi thënë, rreth 125 shtretër, do të jenë të dedikuar për spitalin COVID-3, pra si strukturë spitalore dedikuar në funksion të trajtimit të pacientëve COVID në rast se do të kemi përtej kapaciteteve pra të spitalit infektiv të spitalit Shefshet Ndroshi, do të shtrihemi në skenarin e tretë edhe në spitalin e ish kirurgjive, pra në një kapacitet rreth 125 shtretërish, ndërkohë që do të vijojmë të kemi dhe kapacitetet e spitalit karantin. Numrat në rritje të rasteve pozitive ditore kanë sjell një rritje të numrave në spitalin infektiv dhe rritje të numrave të pacientëve të cilët kërkojnë shërbim në terapinë intensive. Patjetër që spitali Shefshet Ndroshi është i përgatitur në të gjitha aspektet për të trajtuar pacientë me COVID-19, plus edhe me një strukturë të dedikuar dhe me kapacitetet të shtuara për sa i përket terapisë intensive. Ekipi profesionist në këtë spital, i cili punon dhe për problematikat e smundjeve të mushkërive, patjetër që është një lehtësi shumë e madhe dhe një cilësi në ofrimin e shërbimeve për sa i përket edhe trajtimit të pacientëve me COVID-19. Ndaj besoj që edhe në këtë fazë, edhe me rihapjen e këtij spitali, do t'ja dalim me sukses për ta përballuar. Ministria e Shëndetësisë është e përgatitur për mbështetjen maksimale për gjithë punonjësit, duke filluar nga mjekët, infermierët, punonjësit e shërbimit, për gjithë mbështetjen ndaj personelit mjekësor dhe padyshim edhe për gjithë ato mbështetje të cilat kanë të bëjnë me materialet e mbrojtjes personale, terapitë e mjekimit dhe gjithë ato elemente për cilat jemi përgatitur për fatmir prej kohësh për të përballuar flukset të cilat aktualisht paraqiten të shtuara. Puna e ekipit në fazën e parë ka qenë një punë e cila tregoi që ky është një ekip tashmë me një eksperiencë të bashkohore për sa i përket trajtimit të pacientëve me COVID. Por aktualisht ne na duhet edhe pak kohë në mënyrë që të mund të plotësojmë të gjitha kushtet për trajtimin e pacientëve me COVID. Por ne del përsëri një detyrë tjetër e vështirë, një impenjim total i të gjithë trupës, mjekëve, infermierëve dhe sanitarëve për të shërbyer këtyre të smurve që janë të smurë të vështirë me smundje shoqëruese. Normalisht i gjithë vendimi i kësaj gjëje është për të shpëtuar sa më shumë jetë dhe për të pasur një cilësi në punën tonë. Tani kemi dhe një support me monitor dhe me respirator të rinj, monitorimi invaziv që ju bëhet këtyre pacientëve është mjaft i vlefshëm dhe ndikon në cilësinë e cilësisë së shërbimit për një trajtim efikas bashkohor dhe kjo do të jetë një pozitivitet në ndim të jetës së qytetarëve dhe të pacientëve. Me këtë rast do doja të përcjell edhe një mesazh ndërgjegjësimi për qytetarët dhe për të gjithë ne
pasi bashkëpunimi bilateral i mjekëve, i personelit shëndetësor dhe i qytetarëve, është edhe kyçi, elementi kyç i suksesit të zgjidhjes dhe të mposhjes së kësaj të keqe. Jemi në procesin e fundit të transferimit të spitalit universitar Shefqet Nroshi tek spitali Nën Tereza. Besoj që brenda 2-3 ditë mbaron transferimi, po do të lutesh të gjithë pacientëve dhe mjekëve të rrethë që të respektojnë sistemin e referimit. Por për arsyesh është shumë e rëndësishme, mos vinë pacienta në urgjent, mos vinë pa letra, pa kalimin e pneumologëve të rrethëve.